pak, vetëm pas pak pret Jorg Gogoro të marrë edhe vendimin se në çfarë gjendje do të hetohet masën e sigurisë, por kallëzimet nuk është se kanë përfunduar. Vijojnë ditë pas dite në dyert e spakut të dorëzohen kallëzime lidhur me institucione apo projekte të ndryshme. Për këto do të flasim sot me Edvin Kullurin, Endri Shabanin, Flogert Muçën. Faleminderit shumë që jeni me mua. Kënaqësi. Shabani, ta nis me ty, meqense lidhet dhe me përshkrimin që bëra. Në fakt, fillimisht dua të të marrë një mendim sa i takon mbylljes së gjithçkaje me sterilizimin. Jeni ju ata që keni dorëzuar kallëzimin e parë që në momentin që u krijua si institucion SPAKU, a ishte brenda përçmërive tuaja në momentin që keni bërë kallëzimin? Shiko, ka pasur dy faza të punës SPAKU-t. Faza e parë, tre vjetë e parë, kanë qenë jashtëzakonisht shumë të ngadalta. Dhe pastaj me ardhjen në kryet spakut të Dumanit, gjërat kanë përshpëtuar shumë më shpejt. Ju keni par arrestimet që janë bërë për shkak të këti kalzimi, ju keni par ish ministrin Beqa që është marrë i pandehur. Tani, ai tre vjeçari i par, që ditën kur ne dorëzuam kalzimin, deri sa ka ardhur Dumani në kryet spakut, janë shumë bërë një kohë e cila nga pikpamje kodi procedurës penale, parashkruen disa vepra, që do thot, nuk i ndjek do të më penalisht. Një nga këto, për shumë, dhe shkelja barazis në tendera. Ne patëm quar 4 çështje, 4 akuza në atë ko, një pjesë të tyre, kanë që ka kaluar shumë ko, janë parashkruar. Me gjitha të, fakti që ne shohim që Ministri Beqaj është i marrë i pandehur, fakti që ne shohim zëvëndës ministra, biznesmen të përfshirë në këtë aferë, që janë të arrestuar, apo rektorin Universitetit Mjekësor, të gjitha këto tregojnë që këtu ka një diferencë midis drejtësisë së re dhe drejtësisë së vjetër. Sepse e njëjta çështje kishte shkuar një herë në prokurori dhe prokuroria e vjetër nuk kishte para asnjë shkelje të ligjit. Megjithëse ishte më pranë veprës penale, ishte më pranë ngjarjeve dhe kishte pozicion më të mirë për ta hetuar. Kështu që ka një zhvillim pozitiv, padyshim, unë besoj që ne do të kemi drejtësi të plot jo kur këta shkojnë në burg, por kur ne na rikthehet pasuria që është vjedhur. Pra kur ka një konfiskim dhe rikthim të pasurisë që është vjedhur nga zyrtarët publik, duke filluar që nga ministri, zëvendës ministra dhe funksionarët të tjerë. Gjithsesi, në përfundim të gjithçkaje sa i takon sterilizimit, nisma thurje i është drejtuar sërish SPAKU-t, këtë herë me kallëzime të tjera. Për çfarë bëhet fjalë? Tani, edhe këtu korrupsioni është 30 vjeçar, ne nuk mund t'i luftojmë të gjitha, por ajo që ne kemi përpjekur të bëjmë është që të marrim raste simbolike të mënyrës se si po vidhen Shqipëria, si po vidhen shqiptarë. Pra, kur kemi quar në SPA koncesion e sterilizimit, nuk ishte e vetë një aferë, por ishte modeli i qeverisjes shëndetësis për mes PPP-ve. E njëta gjë pëndot sot me tokat publike që po jepen disa biznesmenve të mdhej, disa oligarkve, dhe një nga këto për shëmbull është ajo që ka ndodhë me portin e Vlorës. Për ne është një model se si është operuar me portet e tjera, me aeroportet, me pasurit tjera publike, ku ne i kërkëm SPAKU-t që të hetoj në mënyrë të theluar, sepse është vepruar në bindjen tonë, është vepruar në shkeljet e ligjit. Pra, për ta përmbledhë shumë shkurt, i është dhënë, është shpallur një tender për administrimin e portet Vlorës, Vlora Marina, në të njëjtën ditë është shpallur dhe koncesioni për qeraja me simbolike 1 euro, pra i është dhënë 57.000 metra katror të njëtëve operator me qera 1 euro pranë portit të Vlorës. Kjo ka shkelur në këndërshtrimin tonë, mund të ketë krijuar kushte për shkeljen e barazisë në tendera, sepse praktikisht aktorë të tjerë, që mund të kishin konkuruar aty, ke një port, nuk e kanë, mu mos të kenë pas të informacion. Dhe në këtë pik, edhe justifikimi që ka bërë pas kryeministri Rama, mund të ketë krijuar kushtet. Pra është bërë një favor, po thonë, në këtë mënyrë. Jo vetëm favor, po mund të jetë, pra ligji për koncesionet kërkon që në rast se ti bën një ndryshim të kushteve të këtij koncesioni, do të shpallësh një tender të ri. Po. Sepse aktorët e tjerë mund të kishin marrë oferta ndërkombëtare, mund të kishin marrë oferta nga aktorët e tjerë. Po kjo është çështja teknike. Në thelb unë besoj që ky model ku këta janë sulur pasurisë publike dhe kombëtare, ku janë që e quajnë veten biznesmen të mëdhej, po veprojnë vetëm me toka publike, pra marrin toka publike, marrin pasuri publike, është i gabuar. Pra nuk është kjo mënyra si zhvillohet Shqipëria. Dhe pyetja që kam unë është, nëse këta janë biznesmen të mëdhej, pse nuk merren me sektorin privat? Pse i sulen tokave publike? Dhe unë besoj që arsye kryesore pse i sulen tokave publike është sepse tokat publike nuk kanë zot.
Sa atë që ne kemi zgjedhur për ta mbrojtur pronën publike, ka mendjen që xhepi vet. Megjithatë, këtu spaku duhet të thellohet, të hetoj, ne kemi çuar një këndvështrim teknik. Po, të kuptoj. Por nga pamja politike, këto janë skema që duhet pengohen. Nuk është kjo mënyra si duhet qeverisur Shqipëria.